Horoskopi javor 6 dhe 12 korik 2020. Dashi, kjo nuk do të jetë një javë mbar, për shkak se Venusi do të vendoset në pozicion të pafavorshëm për shenjën tuaj. Tensionet që ekzistonin mes jush dhe partnerit rrezikojnë të kthehen në zënkat të vërteta, sidomos gjatë ditëve që do të ndjeni veçanërisht nervoz, të mërkurën dhe të enten. Për fat, situata pritet që të përmirësohet nga e premtja dhe e shtuna. Demi, Mërkuri i vendosur në pozicion të pafavorshëm mund t'ju krijojë probleme, sidomos në aspektin profesional. Nuk duhet u trembeni ndryshimeve që do të ndodhin. Shtyjini çështjet më të rëndësishme për të Mërkurën dhe të Enten, atëherë kur hëna do të jetë kthyer nga shenja juaj. Shmangini debatet me partnerin në fundjavë, kur edhe vetë mund të jeni disi nervoz, pasi mund t'ja shfryni atij natin. Binjakët, më në fund Venusi do të kthehet nga shenja juaj dhe situata sentimentale do të përmirësohet së tepërmi. Ditët do të jenë të mbushura me emocione. Vetëm koha do ta tregoj nëse jeni në një lidhje me personin e duhur. Të hënën dhe të martën pritet që të merrni lajme të mira në aspektin profesional, sepse hëna do të jetë kthyer nga shenja juaj. Edhe e premtja dhe e shtuna do të jenë ditët të mbara. Gaforia. Për fat të keq, Venusi do të vendoset në pozicion të pafavorshëm për shenjën e Gaforis gjatë kësaj jave. Do të keni të vështirë të gjeni gjuhën e përbashkët me partnerin dhe mund të ndodhë që të humbisni durimin. Për fat, hëna do të ndikojnë në favor të shenjës tuaj, sidomos të Mërkurën dhe të Enten. Shfrytëzojeni këto ditë në maksimum për t'i dhënë një zgjidhje çdo çështje të lënë pezull. Luani, Mërkuri dhe Venusi do të kthehen nga shenja juaj dhe situata për ju do të përmirësohet së tepërmi. Dashuria do të lulëzojë në këto ditë vere dhe mbase nuk do të bëhet fjalë vetëm për një flirt. E premtja dhe e shtuna do të jenë ditë me shumë fat. Edhe në aspektin profesional gjërat do të shkojnë më së miri, sepse do t'u njihen meritat. Me pak fjalë, do të jeni numri 1. Virgjëresha. Duke filluar që nga kjo javë, Venusi nuk do të jetë më i kthyer nga shenja juaj. Megjithatë, gjatë kësaj periudhe lidhja juaj është bërë më e fortë, ajsa ju ndjeni se asgjë nuk mund t'ju ndajë më. Dita më me fat e javës do të jetë diela. Pasi fal hënës në shenjën tuaj do të përjetoni emocione të mëdha. Të hënën dhe të martën do të ndjeni disi nervoz. Peshorja. Këtë javë do të fillojë zyrtarisht sezoni i dashurisë për të lindurit në shenjën e Peshores. Venusi është pozicionuar nga shenja juaj dhe pritet të përjetoni ditë të mbushura me pasion dhe ndjenja të zjarta. Qofshi beqar ose jo, përgatituni të ëndërroni. Priten lajme të mira dhe në aspektin profesional, me Mërkurin në shenjë i cili do t'ju dhurojë surpriza të bukura të hënën dhe të martën. Akrepi, për fat të keq, gjatë kësaj jave do të humbisni mbështetjen e Venusit dhe do përjetoni një moment tensioni me partnerin. Mund të keni probleme edhe në aspektin profesional, pasi mund të lindin mosmarrveshje me shefat dhe kolegët. Do t'ju duhet të prisni shtatorin që situata të zhbllokohet. Ndërkohë, lërini çështjet e rëndësishme për ditën kur hëna do të jetë në shenjën tuaj, pra të Mërkurën, të Enten dhe të Dielën. Shigjetari. Kjo do të jetë një javë e shkëlqyer për të lindurit në shenjën e Shigjetarit. Më në fund Venusi do të pozicionohet nga ju dhe vuajtjet e dashurisë do të kthehen në një kujtim të largët. Do t'ju duhet të bëni pak durim të hënën dhe të martën, ku largimi i hënës nga shenja juaj mund të krijojë ende ndonjë tension. Të premten dhe të shtunën pritet të merrni lajme të mira. Britsjapi. Këtë javë Venusi nuk do ta keni në shenjë dhe do të përjetoni probleme në aspektin sentimental. Nuk do të mungojnë as zënkat me partnerin. Veçanërisht të Mërkurën dhe të Enten atëherë kur dhe hëna do të jetë në pozicion të pafavorshëm. Mos u tregoni impulsiv, pasi kjo gjë nuk është në natyrë tuaj. Përpiquni të jeni të qartë për sa i përket ndjenjave tuaja dhe të kuptoni çfarë dëshironi vërtet për të ardhmen. Ujori, pas një periudhe të vështirë në Mërkurin të kthyer në pozicion të pafavorshëm për shenjën tuaj, më në fund pritet që të merrni lajme të mira. Me Venusin të kthyer në shenjën tuaj, të paktën në aspektin sentimental, situata parashikohet të jetë e mirë. E premtja dhe e shtuna nuk parashikohet të jenë fort të mbara në aspektin profesional, pasi hënën nuk do ta keni aleate. Peshqit. Duke filluar nga kjo javë, Venusi do të kthehet më në fund nga shenja juaj. Gjatë kësaj periudhe duket se keni vuajtur shumë për dashurinë, por tani pak nga pak do ta gjeni sërish shqetësinë e humbur. E Mërkura dhe Entja do të jenë ditët me shumë fat dhe gjatë atyre ditëve do ta keni më të thjeshtë të merrni vesh me partnerin. Bëni kujdes të Dielën, pasi mund të ndiheni disi nervoz.